25 prilli është një masakër elektorale, viktima të cilës nuk është Partia Demokratike dhe deputetët tanë. Rezultati ynë fletë qartë, besimi, shpresa, që zgjuam dhe bashkuam, pavarësisht prej rolit të pa precedent të krimit organizuar, parave të pistat krimit dhe, si që tha, edhe raporti para prake ose beodirit, shkrirjes se vijave ndarëse me disë partisë dhe shtetit, nuk ja doli dot të zvoglonte apo të ulte për masat e një bashkimit të jashtëzakonshëm shqiptarve. Ndaj dhe detyrimi ju një parë është para gjithë shqiptarve, jo thjesht dhe vetëm, para kandidatëve për deputet, apo para militantëve, mbështetësve të Partisë Demokratike që kanë bërë një betejë historike, duke pasur gjithçka kundër, dhe ja kanë dalë këtë betejë bashkë me gjithë shqiptarët të rikthejnë shpresën dhe besimin se ky vend mund dhe do të ndryshojë. Thën kjo një gjë është e sigurt, ndërsa ne vazhdojmë mbledhjen dhe faktimin e manipulimit të masakrës zgjedhore të 25 prillit, gjithë kamerat dhe mikrofonet e medias lirë do të drejtojnë pyetjet legjitime tek autori i kësaj masakre, tek dyshja, apo mirë themi treshja, Rama Doshi Rakipi. Si i morën votat tre deputetet e Tom Doshit të listës së zezë Departamentit Shtetit? Si i mori votat Van Gjush Daku e listës zezë Departamentit Shtetit bashkë me tre përfaqësuesit e krimit në Durrës, Jurgis Çyrbin e kokainës e Plaren Dervishit, me Rahman Rajen e kokainës dhe familjes ti, klanit i kriminal, dhe Ilien Dragji Avdyleve? Si i morën votat djali i Aqif Rakipit dhe dhëndri Aqif Rakipit, një nga familjet e njohura kriminalet Peqinit? Si i mori votat Aurora Mara, agent Marës, person kërkim ndërkombëtar për trafik droge? A mund pranoj Shqipëria nga njëra anë sot mban me krenari trashëgimin e antarësimit NATO gjatë kohës që qeveriste Partia Demokratike në të ushtrim të pa precedent ushtarak, mban pra me krenari këtë pesh, këtë përgjegjësi që nga ana tjetër i shkatron themelet e demokracisë? Viktimat e masakrës elektorale janë qytetarët shqiptar. Detyra jonë është të qëndrojmë fort dhe të luftojmë fort për rikthimin e demokracisë në vend, i cili është një nga kushtet kryesore që bëri të mundur antarësimin e Shqipërisë NATO dhe është një kusht i patjetër për të avancuar drejt asaj që kemi premtuar dhe do bëjmë realitet me gjithë shqiptarët antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian.